Ishtë deputeti e Levizio Socialiste për integrim, Silva Caka ka denoncuar sot të dhunën e përdorur kundër grave të bregu i lumit. Caka i deklarojë se askush nuk do t'i shpëtoj pa disë penale, duke filluar nga kreu i Komisariatit nr. 4 dhe prorët e ti, Sander Lesha Madje dhe Kryeministri. Lëvizja socialiste për integrim deklaroj sot se askush nuk do të të shpotoj patis penale duke u referuar prishje së banesave të bregu i lumit dhe dhunës së policis. Ish deputetja i Lëvizja socialiste për integrim Silva Caka ka nëzirë para mediave disa pami që të regojnë si pasaj dhunën shtazarake dhe të pashembul të qeveristë u shtruar të bregu i lumit. Sot, tek bregu i lumit, gratë të thjeshta dhe punëtore që luftojnë në mënyrë të përdishme me varferinë, gra që luftojnë në mënyrë të përdiqme për mbjetes, gra që luftojnë me papunësin, u përbalon me dhunën e shfrenuar të një policie që nuk ka më objekt luftën dhe kriminelve, por tashme objektin e saj ka luftën dhe qytetarve të thjeshtë. Këto gra pëmbroni sot banesat e tyre dhe grabitja nga grabitja dhe hajdutëria qeveritare në mënyrë që fëmijet e tyre të kishin një stre ku të fusnin kokën. Këto gra pëmbroni sot gjakun dhe djersën e tyre të hedhura në ato shtëpi. Ushtruesit e dhunës e kanë një emër, njëri prej tyre sot është pikërisht Agim Hoxha, kreu i komisariatit numër 4, edhe e prorët e tij që kanë urdhëruar këtë dhunë të pashembullt të kanë një emër, duke filluar nga Sander Lleshajt dhe të gjithë të tjerët kryeministri, gjithashtu. Të gjithë këta që sapo përmendëm do të përballen me ligjin dhe askush të mos shpresoj që do t'i shpëtoj padis penale të drejtuar prokurorisë të tiranës për ta sot. As qeveria dhe as drejtsia e kapur nuk do të mundën të shpëtojnë dot të përgjëjësit e asaj dhune të ushtruar të bregu i lumit.